Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Mërni një gjeth e lakre dhe kuroni të gjitha dhimbet e kockave dhe kyqeve. Mënyra se si qëndroni ullur dhe ecni, dikon të dhimbet e gjunjëve apo kockave tuaja. ja. Pra për shkak të këture faktorve, njërzit me këtë doj problemesh, duhet të marin masa serios dhe për t'i zgjidhur ato, dhe kjo duhet bëhet në ko, paras se të ndodh në një gjë e keqe. I në vijim është i shkëllqyër dhe mbi të gjitha, është natural, duke ndikuar kështu në përmjërstimin e jetës tuaj dhe në funksionimin më të mirë të gjunjëve dhe njëve. Plus, kjo i është i mirë për shkak të faktit, sa ajo i bërë mirë strukturës të eshtrave, si dhe që ndruë shmërisë të tyre. Për bërësit janë 20 gram fara kungulli, 8 luk qaj fara liri, 4 luk gjele fara sosami, 3 luk gjele rush të thatë, 200 gram mjallë organik, 2 luk gjele gjelatin. Procesi i përgatitjes, merë një tas të madhe vendosën i në të të, të gjithë për bërësit, përzini mirë, vendosteni në një kavanoz për i qelqi. Ky i laqë duhet të përdore gjdo ditë, Mënyra e durë është të hani një lukë qaj nga përzirja, kur zioni pare se të hani mëngjesin tuaj, dhe pas një lukë pare se të hani drekën. Ky i laqë është i mirë dhe i dobishëm për shkak të faktit, se rrit elasticitetin e tendinave dhe ligamenteve, duke i forcuar njët dhe kockat. Lakra nga ana tjetër ka një efekt të dobishëm në të gjithë trupin e njëriut. Ajo stimulon butësisht punën e stomaku dhe zorëve, shëron mukozat, normalizon mikroflorën e zorëve dhe ndimon në asimilimin e proteinave. Jo gjithmon ka nevoj të gatuhet për të përfituar nga vetit e saj të pabesueshme. Këtu du t'ju tregojmë si të përdor lakrën, për të trajtuar dhimbe të kyqeve. Gjetja e lakrës ka një efekt analgjezik, kështu që përdore gjersisht për shërimin e patologjisë së njëve. Lakra lehtëson dhimbjen pa pasur nevoj për ilace. Njërësit të cilët e kanë provuar e konfirmojnë së është metodë efektive. Nëse keni ojnë tjetë të indeve të buta, Rëth kyqeve, lakra mund të ndimoj për shkak të vetive anti-inflamatore. Përveç kësaj mund të aktivizoj qarkullimin e gjakut në njët e prekura, pra parandalon dhimbjet. Si të përdor lakrën, këtë trajtim nuk është i komplikuar. Merni një gjethet të mes me lakre dhe lajeni me kujdes. Më pas aplikoni në vëndin këndjeni dhimbje dhe në gjitheni në lukurën tuaj ju mund të mërë një më shumë se një gjete. Pasti të, të vendos një lakrë në kyqët e dëmtuara, mbështileni me një shalë prej polietileni dhe leqit të ngrot, kjo do të bëjë procedurën më efektive. Bajni në këtë gjëndje për një orë, është më mirë që të vendos një në darë, parën se të flini dhe të ahisht në mëngjes, efekti do të intensifikohet, nëse përdorni lakër me mjalt. Lakra është një nga perimet më të lashta që është rritur në tokë. Kjo perime nuk mungon në guzhinat shqiptare, ashtu si në mbar botën. Ajo nuk prishet let në krasi me fruta dhe perimet e tjera, dhe mund të qëndroj gjatë në temperaturat të ndryshme. Lakra është një nga perimet më të forta që njëri u e përdor kundër që lizave të dëmshme. Lakra është e pasur me fiber, vitamin C dhe K. Lakra nuk është dobishme, vetëm në guzhin. Mësoni përfitimet dhe përdorimet e lakrës. Kompresat me lakrë kunder inflamacionit të gjirit dhe të këmbës. Kjo perime është një shërojnë se e madhe, një recetë e lasht e vropiane rekomandon, pyrin e një gote me lëngë lakrë në ditë, Për një sërë së mundjesh, lakra gjenë përdorim të gjërë tek femrat të cilat kam probleme me gjirin. Kompresat me lakër të fëtot përdorin nga femrat që janë në nështruar një ndërhyrje kirurgikale në gji. Femrat që vojnë nga ëndja ose inflamacioni i gjirit, nënat lëhon që duan të ndërpresin ushqyri e fëmijes me gji. Ekspertët e Akademisë Amerikanë të pediatrisë pranojnë se lakra shërben më së miri, si kompres dhe ftot për gjirin. Si pas tyre, lakra që të sona të, por edhe e zbut, dhimbjet dhe ëndjet. Këto kompresat të ftota mbajnë për 20 minuta dhe gjithë procedura për sëritet dhe e sa gjiri të shërohet. Efektet mirë bërës të lakrës kundër këtyre ëndjeve dhe dhimbjeve nuk vlenë vetëm për gjirin, Ato rekomendojnë edhe për zonat të tjera të trupit, si që është këmba. Nëse këmba juaj është e prekur nga inflamacioni që shkakton timbje dhe ëntje, atëherë duhet të ambërshtilni me gjethe lakre të ngrot. Në këtë rast, zgjith një lakrë të kuqe e cila përmbar substanca më të forta anti-inflamatore. Udhëzimet Ki që një gjete një lakrës dhe këpute një kërcelin e trash. Shtype një pak gjetën për ta sheshuar dhe për të nxirë lëngjet naturalet të saj. Më pas, gjetën e lakrës në bërshtilën një me letër guzhine dhe ngrohë një pak në mikrovalo se në fur. Pas i të jetë ngrohur, vendose një gjetën e lakrës në zonën e lënduar dhe në bërshtilën një me një garës të pastër. Këmbën duhet të ambani pakës të ngritur. Kompresa me gjetën lakrë duhet nbajtur për një orë dhe duhet për 2 ose 3 herë brënda ditës. Këto janë në shqime që do t'ju duhen për kocka të forta. Kur bëhet fjalla për kocka të forta, ka dy loje lëndësh, ushqyese të rëndësishme. Kalciumi dhe vitamina D. Kalciumi forcon strukturën e kockave dhe të dhëmbëve, Ndërko që vitamina D përmjërson absorbimin e kalciumit, dhe zhvillimin e kockave. Këto dy lëndu ushqyese janë shumë të rëndësishme në vitet e para të jetës, por mund të ndimojnë edhe ndërsa plakeni. Nëse zhvillon një osteoporoz një sëmundje karakterizuar nga kocka të brisht, marje vazhduesh me e kalcume dhe vitaminës D, mund të nga darsoj zhvillimin e sëmundjes dhe parendalon frakturat. Kosi Shumica njërzve marin vitaminën D duke u ekspozuar në djelë. Me gjitha të ushimet të caktuar asikosi janë të fortifikuara me vitaminë D. Një kup me kos do t'ju sugjeroj gjithashtu një dozë të mirë të kalciumit. Përpichuni të konsumoni kos që përmban shumë pak i ndyrna. Ka një arsyë përse qumshti është ushqimi nëmër një që rekomandohet për fëmijët një kup kos do t'ju kushtoj ju 90 kalori, por nga nga tjetër, ju siguron 30% të dozës ditore të kalciumit. Konsumoni që është të fortifikuar me vitamin D, që të dyfishoni përfitimet. Djathi Me që djathi ka përmbajtë të lartë në kalcium, nuk do të tho që ta të proni me të. Vetëm 20 gram djath, përmban më shumë se 30% të dozës ditore të kalciumit. prandaj ndaj shiojni me moderim. Vezët Edhe pse vezët ju sugurojnë vetëm 6% të dozës ditore të vitaminës D, janë një mënyrë lehtë e shpejt për ta marrë atë. Spinaqi. Nuk ju pëlqejnë produktet e bulmetit, spinaqi mund të jetë mënyra tjetër e preferuar për të marrë kalciumin. Një kup me spinaq të gatuar përmban rreth 25% të dozës ditore të kalciumit, plus fibra, hekur dhe vitaminë A. Yshillëqet, ashtu si spinaqet dhe perimet e tjera të gjelbra, janë të pasura në kalcium. Një kup me sallat përmban më shumë se 25% të dozës ditore të kalciumit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra të, falimin deri që e pat videon në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. uaj. Falimin derit!